priti të kaloj nata së premtës se të, të deklarohet të shtunën. Tek në mezdit, Krye Ministri Ramush Haradina i dha publikisht qëndrimin e ti për krej zhvillimet që ndodhe një natë më parë në kuvend. Aty 23 deputet të partive në pushtet e nëshkruan thirjen që parlamentit të ndryshoj ligjin për gjukatën sveciale, e kjo duke se nuk gjenë shumë kundrështim të shefi qeveris. Nëse parlamentit vendosë ndryshe, ne ishë batojmë, pa e respektojmë, vendimin, vullnetin, kërkesat e të zjedhurve të poplit, e që është parlamenti, e parlamenti mu më ka punësu. Pos kësaj Haradina i thotë se shtetit nuk i dolen hesabet, ashtu si shmendaj rëz specialis për të cilën këtë tashmë ka plot më dyshje. Edhe një gjukat është në garkes për Kosovën të adini, edhe është në garkes në planin e jashtëm, sepse nuk e ndihmoni margjin e vendit. Do t'ishte shumë më mirë që ato procese gjithësore të zhvillohën Kosovë dhe me ekspertisë të huj, këj ka qenë mendimi ime dhe rezultati këti mendimi nëse kemi votu këtë gjukatë vite ma për para. Këtë qëndrem, Haradinaj vetëm sa e konfirmoj këtu në qendrën klinike universitare, pasi si pas një komunikate nga kabineti ti, mbështetjen për vullnetin e deputetve u a bëri me dje edhe ambasadorve të kuintit që i priti paradite në zyrë. E për këtë i siguroj edhe antarët e kryesis dhe të kshili drejtuës të aliancës për armërinë e Kosovës të cilët i mblodhe pas vizitës në spital. Nga në ti, presidenti Ashim Thaci u përfshinë në debatin e zjartë për specialen vetëm në përmjet një cicerime në Twitter të cilën e lëshaj në anglisht. Në mes spekulimesh, është e rëndësishme që gjithë se cilje të vazhdoj të jeti sigurët për të ardhme në Kosovës dhe proceseve të saja demokratike. Shoqëria dhe lideshipi Kosovës betën të përkushtuar për demokraci, sundim ligji, pajtim, dialog dhe marveshe në baza të barabarta dhe të drejta. Me shkrim zgjolli të deklarohet dhe kryetari i kuvendit Kadri Veseli pasi para prakisht refuzoi të jap komente për çështjen derisa ishte mysafir në hapin e një kishe protestante në kryeqytet. Kryesia për specialin kur do të ndihet? Kryesia për kishën protestante e kryetom, ja e kryva anë si për. Kënë një deklarim për media, shkroi se nisma 43 deputetëve ishte krejtësisht kushtetuese dhe ligjore. Mirë po përësitit se dhe pse e premtja ishte ditë e rënda, jo nuk duhet të dekora ja jaskënd, as të likun besimin në Kosovën dhe mish të saj shëbohat dhe bashkimin e Europian. Në fund veseli bërë me dhje se kuvendit tashmë ka hyrë në pushim dimror që zxatë dhere në javën e 3 të janarit.